Porti Durësit ka marrë masat për priti në udhëtarve të shumë që parashikohet të silë kjo jave fundit e koriku dhe java e pare gushtit. Në fakt, shtimi i fluksit ka filluar të ndjetë, pasi vetëm në 4 ditët e fundit, në port kanë zbritur afro 10 pasajerë. Gjdo ditë, portin e Durësit e vizitojnë 3 dheri në 4 trakete të cilët vinë nga bari, ankona, trieste dhe brindisi. Muaj gusht përkon me periudën e pushimeve për emigrantët shqiptarë në vendet e ndryshme europiane dhe këtë koa ta përpishen ta kaloj portual të Durrësit bën të ditur se ditët e fundit krahas Afro 10000 udhëtarve me traket kanë zbritur edhe Afro 2000 autovetura dhe 295 kamion. Një kohësisht me Italisë dhe Durrësit pritet të vihet në punë edhe një traket tjetër me kapacitet 2500 udhëtar. Ndërkohë në port vetë autoriteti portual por edhe agjencitë të tjera ligzbatuese si policia e kufirit dhe migracionit dhe doganat shqiptare kanë marrë për përshpejtimin e procedurave të përpunimit. Numri sporteleve shtuar ndërkohë që udhëtarët me autovetura përpunohen në sportele të veçanë por të i dursit vion të mbetet një nga njët kryesore të transportit nga ku kalon një numëri madhë udhëtarësh.